Bashkia Shkodër ka zhvilluar këtë të premte një konsultim me publikun për vlerësimin e ndikimit në mjedis të projektit, rehabilitimin, ndërtimi i tremoleve Shkodër, Shirok dhe Zogaj. Kryebashkiakja Shkodrës Vëltan Ademi tha se ky takim është finalizimi një pune dyvjeçare për këtë projekt. Ky takim që është sot vjen në finalizim të një procesi pune dyvjeçar, më se dyvjeçar, dhe që vjen me disa konkluzione konkrete dhe me vlerësime konkrete edhe financiare të investimeve që ne presim që t'i realizojmë në bregun e liçenit të Shkodrës. Projekti Almonit sjell dhe përkthen vizionin e bashkisë Shkodrës të finalizuar para disa vitesh dhe unë jam shumë e kënaqur që ne po vëmë në jetë pikrisht atë çfarë kemi ëndërruar kur miratuam planin strategjik të zhvillimit të Shkodrës. Pjesa që lidhet me infrastrukturën rrugore dhe të aksesit Shirok-Zogaj duhet jetë finalizuar biles kontrata dhe jemi në procesin e marrjes së lejes së ndërtimit. Bashkia Shkodër përshqyrton aspektin teknik të dokumentacionit për të vijuar me dhënien e lejes së ndërtimit dhe për të filluar punimet. Bëhet fjalë për zhvillim të rrugës, aksesit për mjetet, për bicikletat dhe për këmbësorët, duke bërë një bypass në qendër të Zogajt, duke kaluar sipër për të lidhur më pas në kufi me malin e zi dhe për të përfunduar në dogan që është ndërtuar në pjesën tjetër, pra të malit zi për të krijuar një akses të lëvizjes për turistët kryesisht që lëvizin lirshëm nga Shkodra në malin e zi dhe anas jaltas nga malizi në Shkodër. Për zgjedhja bashkisë Shkodër në zhvillimin e këtij projekti që mbështetet nga fondi shqiptar i zhvillimit plotson një komponent dhe planet afatgjat për të pasur edhe njëherë si vitet e më përparme lundrim në liçenin në Shkodrës.